Nit? Bab? Ça po bëni këtu? Që bab, kjo është Rita shoqja ime. A, Rita, po, çika e Shaqës, po, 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 ja. Po bre, baci Skender, unë njësë gjithë që këna jena. O baci Skender, po na jep leje me dal. Po ju paskit marrë leje bre, ju keni dalë pa më vetë, që pa më vetë? Ai baci Skender, le këto sene, mo janë shku ato kohë t'vjetra, hy, hy. Ti dush mi besu, a di farë qike ki. Jo, s'po njofsha, kush është kjo, kujna është? Hajt njeri, tonë. Hajde. Edhe kë baci Skender shumë më metin kohë t'vjetra, dy qysh po dosh mi marrë ti leje për me dal. Po, babi s'ka faj se e kam një shoqe une e ajo e pin duhanin. Edhe babi më ka thonë me ta mos me nejt, se po menon që e pi edhe unë duhanin, se mundet edhe ajo mu më ngji duhanin me pi, po unë s'e pi. Po mirë e ka, s'ka faj se duhani është shumë i dëmshëm. E për qata ai ka qef me mru, mos me, mos me pi edhe unë duhanin. Po normal se baba s'ka qef me pa qikën keq. Po, Hajde bile këto sana, hajde shkojna në market. po jo, unë s'un vi se nuk, nuk i kum li babit pare, kum harru e. Ai, hajde se unë e kam. Hajde se po vi. Që beqa? O, beq. Ku O, je bre? Skender? A je mirë? Qysh A je, qysh je? Që, mirë, mirë, elhamdulillah. Ti? Qe, vëllë? Mirë, shumë mirë pas ke po që ke dalë që to. Se edhe ashtu kem, me që i kem tem, kem të ortë ti. Po, hajde, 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 dyt. Hajde, bina vëllë. E, po, po vina, po e pas në harrun, se pak ftohtë, e pas në harrun e jopë. Hajde, shkoni ju dy. Shkoni sa hora, se unë e vi tani. Veç na dy, a? Po, po, shkoni shlirë, hajde, hajde mos tani. Hajde se zvanohna. Shkoni. O, marrë na mugul vetë tash. A mugul me këto me një tavolinë? A mja qitë kofa në kësoja, që me vonë. Vete ve Skëndirin. Skënder! O, Skënder! O, Skënder! Skënder! O, zot i madh. O, zot. Ka bo shumë fiksim kjo qikë. Se i s'po muj me thonë Skënderit. Po ngushtuhna shumë. Do të me thonë kësë qikës vetë. Vetë do të me thonë me marrë guximin, se edhe në ndra po më vjen. Po du me bo dhe një do, se nështë të Zoti e pranane, është hajr, drejtuhna dika. Ku jeni? O, qeti, Sa që bune? njëti, A je që mirë? që e mirë. Qete? Që po kalon? Vallahi, na gjallë te. Që valla mirë Ka po edhe. shkon? Vallaj dolja pak qështu. Ku moj? Vallaj, dej në market me shku aty, që pe dhe i cigare. Po gjithë e kom pi unë këto. Pa po di që se ti- a kjo po është e dhezja? damshme. Ja, jo, unë s'e pi. A më bjen jo? Jo, jo, se kjo është e damshme, unë s'e pi. E damshme, po na ka me që që më bo. Ja, po ti. S'ban me që- pi as ti. Kërkosh s'ka dej pisoj, si me ti këne? Ha, unë i ditë babin a kish pa e bashkë mu e ti, kish pa tu pi cigare dhe ko gjam qërtoj. Që ko lidhje më re po, në cigaren e kom pi unë, se ke pi ti. A, a di qa? Thuj babës se nuk janë krejt njajt. Po Tash ta ti aq të tutna ishte që pe. nuk um lënë të na me nejtë edhe me ti. Se më re qa ka të keqe? E ju që e pini duhanin, a nuk muni me lanë heq asnjëherë, a? Jo me mujna me lanë, po pse me lanë? E pse s'pe len, kjo është e damshme. Po ti besen s'bën, po kërkën se kam mbyt betej set, apo edhe një? Unë besoj s'të mbyt, ty besen s'bën. Hajt, po Po, provoj. ti jem hesap, Me e ki me bo qitë po tem, babi, të te. valla. Po ngreme se do me ma prish krejt zen. Po muaj, po di. Je bes të den. Filozofi s'ka sigur me marrë frymë. Bile për hunë, për që të Bab, Qa po bëni? Kjo Qa shoqja jote, a? po bab, me këtë shoqën po rri. Ani nit. Mos u vanoni. Mos u vano, hajde te shtëpia. Ani bab, rajt. Ha, unë sherrin ta pasha, përshe. Që më dha me dhezë. Se me qatë bona? Babin po të pi që tash të... Edhe ka pa dhezë e pije ti, sa unë nuk e pi ma. Unë me zërë nuk të shtina me dhezë, haj. Ku s'di që kam i shku të shpija, sa shpi babit. Inshallah, po qaj. Jo, vllai, që të Për pres qikën e Skënderit se pa dolë që sajde Selena, është të bëna S'bën pa i ful Dhe mi ful Shumë po më pëlqen Inshallah hajr Veç inshallah hajr Te baj një fata qëta Që qika Skënderit? Po qika Skënderit? A si qika Skënderit, a? Jo, jam shoqja e Nitës. Po, a? Po. A. Se qa po do qika Skënderit ty? Jo, jo, kur gjonë veç, mos e bat mollë, hajt. Jo, fal, tash te. O loj, po të kallzoj unë shumë e du qikën e Skënderit. Nitën, shumë më pëlqen. Që do më mi kallzu Nitës. Një me aki, a? Mhm. Moj me fol me Nitën, pra. Shë kja me ty? Beqa, po, jo, jo, mos e bat mollë. Hajt, zënë që si na të taku. Ja, Kurgjo. po, po. Hajt, hajt. Kejt, kejt si qika Skënderit mu dëk. O Zot, ti e njeh më mirë zemrën time, më mirë se unë vetë. Ti që je dëshmitor i çdo fryme që marr, e të çdo ndjenje që më dridh shpirtin. Po vij sonte para teje, me zemër të lodhur, por të sinqertë. Nëse kjo vajzë është e mirë për mua, afroje drejt meje me rrugën e hallallit dhe me drejtësi. Më jep guxim që po më mungon. Më jep fjalët e duhura që s'po i gjej. Bab, deshta me kallzu për unë. Po qika jem bre, e di që pejgamberi alayhis salam ka thonë njeriu është në fenë e shokut vet. E kujdes se me kanë po shoqëroni. Të kom thonë edhe atë ditë, mos u shoqëro me atë me atë farë qike. Unë ti the, më premtove që ti ki me me kon sebep me me nal cigaren, jo ti me pi. Do bab, Po, unë shkova mi tregu që aj, edhe ajo me lanë cigaren. A, i ke, e, i ke tregu mirë. Edhe e, e provova edhe unë cigaren që mi thonë asaj që mundet edhe pa cigare me jetu njeri. Bab, a s'je tu m'ni hiç a? Po të ni bre, edhe po të besoj. Unë ty të besoj se e di çfarë çike kum rrit. Veç të kisha thonë me, me pas kujdes ti me atë farë çike. Bile të më gëfsh mu, mos rri mo me to. Se, bab, kur të më sheh n'rrugë, ajo ka me më përshëndet. Bab, veç edhe që këtë shansë me ma jep. Ty po ta merr menja që ajo e lën cigaren, ti mu bo sebep që ajo me lënë cigaren. Mos po bohesh ti si ajo, e jo ajo si ti. Ja, jo, bab, nuk bona unë. Masi të kam çikë edhe Vetë të kum rrit, kum eduku, po të besoj, në rregull është edhe ani pse keq edhe rrezik, veç dashta me të kallzu që a po sheh kanjëherë njeri shkon me bo mirë, po shejtani e ngreh që aty edhe mundohet me bo keq. Po. Mundohet që qatë njerin e mirë me bo me të keq. E për qata, pra, provo edhe kësaj here. Okej, okay, bab, s'ka me ndodhë, ma. Veç me më premtu që ti mos e provo ma cigaren. Të premtoj, bab, se mos ka me E, u bo.